është agota, qëfar po ndodhë realisht, në thua diçka, ti aty prane, ke parë më mirë, se qëfar ka ndodhë, qëfar ishte, aji flamur, ajo, bërë, në në qëfar më të quajnë që, va vide të ka, të ka jetë bini një dëptenë të të Djalit të Abdialif Sadullahut i
i njohë si Sholja, i cili e ka të shukua të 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 Tashtë do të falemindrojme edhe sponsorët të cilët nga kanë dimuar, nga kanë dhënë mbështetjen e tyre, sa do paka, sa do shuma. Falemindrojme, falemindrim shkon për shëqatën 97 të Dani Markës. Këtojnë rëshatën që përmet. Një falemindrim e veçanë shkon edhe për firmën nga fshatit Dobrosht, Meti Komet. Eftojmë shkëllzenin që të mërë. Si që dim, ne këtu kemi mërë beturina për pastrimin e kësaj fushet të sportit, është kujdesur hamburgeria Shero, dhe ftojmë hamburgerin Shero që të merë këtë mirë njohje për pastrimin, për funën e tire që kanë mërë. Ne kemi daluar dy lojtarë, sa do kudo, sa kemi mundur, si lojtarët fair play të turnir. Lojtari fair play nga ne kemi pas shumë dilema se cilin të zjedhim, por më në fund erdhëm për fundim që të zjedhim dy lojtarë fair play. Dhe aje është lojtari nga Radusha Shemsedini dhe lojtari nga Forca Ramadani. Të Ramadani dhe Shemsedini që të mund që vidjoj e fair play. Ramadani nga Forca. Vaton, ma frejk për njërë! Si dhe një mirënjohje e veçan shkon për referin e turneut zotri Ilmi Medi. Tash do të fillojmë me ndarjen e çmimeve. Portieri më i mirë zgjedhet portieri i Slatinës, Hajri Komit. Arditi. Qeno. Lojtari më i mirë i turneut, sepse të gjithë keni qenë të mirë, po ne kemi veçuar pa florimin nga Odri, Mimi. Ekipin, kapitenin e ekipit Beauty Builderat, vendit tret që të marrë shmime. Falenderoj Beauty Builderat. Vendi i dit i takon Hajri Komit, këtojnë kapitenin e Hajri Komit që të marrë shmime. Dhe tash shkone në shmimi kërësor, shmimi vendit parë, shkone për forumin rinor të fshati të odër, këtojnë kapitenin e Hajri Komit. Shihemi në vitet tjera.
Oh,